Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Për shumë të rinj dhe jo vetëm, festat nuk kanë kuptim pa alkol, por për të adrenalinës dhe kënaqësisë së momentit, të primi me alkolin mund t'ju bëjë për spital, siç ka ndodhur me ish konkurentin e përputhen Deja Ravina. Ai ka publikuar një video në TikTok ku shija duke marrë serum në spital. Ka video sa dhe u ka shkruar nuk pi më, duke lënë të kuptohet se të primi me alkolin ka qenë shkaku i gjendjes së tij. Por ajo që i ka bërë më tepër përshtypje të gjithëve dhe po e lidhin me Bora Zemanin, është audio me të cilën Adeu e shoqëron këtë video, ku duket se ai nuk ka pirë nga dëshira, por sepse po ndihet keq, po vuan, apo po i mungon dikush. Dhe në fund të videos, thotë se nuk do ta bëjë më një gjë të tillë, por do të shijojë jetën. Kujtojmë se kjo video e Adeut vjen vetëm një ditë pas lajmeve se Bora Zemani ndodhet në Vjen bashkë me Donald Veshajn, që do të thotë se mund të jenë bashkuar sërish.